Të dashur miq, sot do të flasim rreth surës Jusuf dhe mesazhet që nxjerrim nga ajo. Ajo ishte e vetmja sure që I shpallet profetit ton e plot nga fillimi deri në fund dhe përmban historinë më të bukur të treguar ndonjëherë me detaje. Në lidhje me këtë, Zoti thot: Ne po të rrefem ty historinë më të bukur në të gjithë Kur'anin e shpallur, të cilën më parë nuk e dije. Teksa lexojmë këtë sure, gjejmë se çdo fjalë e saj, çdo urdhër dhe çdo pjesë na drejtohet edhe neve. Gjejmë se ilaçi dhe shërimi I zemrave tona është në këtë libër, pra në Kur'anin famlart. Çdo problem dhe vështirësi që hasim sot në jetën tonë të përditshme e gjejmë të trajtuar në surën Jusuf. Kurani në tërsi është shërim dhe formula e duhur për zgjidhjen e problemeve. Në lidhje me këtë, Zoti thotë: Ne të shpallëm Kuranin, që është shërim dhe mëshirë për besimtarët. Fjala shërim në të përmendet vetëm dy herë. Një herë për mjaltin, ku thuhet: Në të ka shërim për njerëzit, dhe hera tjetër për vetë Kuranin që sapo e citua. Shërimi që bën mjalti është për smundjet dhe problemet fizike, ndërsa shërimi që bën Kurani është për zemrën, shpirtin dhe mendjen e njeriu. Nëse zemrën e ke të mbushur me urrejtje dhe smirë, ilaçin do ta gjejmë në Kur'an. Nëse je I brengosur dhe I dëshpëruar, nëse je I tensionuar dhe I depresionuar, nëse gjërat nuk të ecin ashtu si duhet, lexo sa më shumë Kur'an. Dije mirë se nuk ka shërim më të mirë për smundjet shpirtërore dhe mendore se sa Kur'ani famlart. Dhe kjo është pikërisht sureja Jusuf. Sure e shpallur në Mekë, pikërisht në vitin e quajtur viti I pikëllimit. Pasi atë vit, profeti ton të ndëruar I ndëroi jetë gruaja e tij e dashur, Hatixhe, dhe xhaxhaj që I kishte përkrahur aq shumë, Ebu Talibi. Vdekja e cilëve solli brenda pikëllime, vuajtje dhe keqtrajtime të shumta, si për vetë atë, por edhe për besimtarët e tjerë. Dhe në kulmin e këtyre vuajtjeve, Zoti I shpall atij surën Jusuf, sure në cilën tregohen ngjarje shumë të ngjashme të Jusufit a.s. me atë çka ishte duke jetuar vetë profeti Joni dashur. Jusufin a.s. e keqtrajtuan, I bën kurthe, intriga dhe dëbuan nga shtëpia duke hedhur në një pusë të thellë. Dhe këtë ja bën njerëzit më të afërm, vëllezrit e tij. Po kështu dhe Muhamedin a.s. po e keqtrajtonte në të njëjtën mënyrë fisi I tij dhe pikërisht xhaxhaji I tij Ebu Lehebi. Kështu sure e Jusuf kishte për qëllim të ngushëllonte dhe të jepte kurajo profetit ton a.s. për situatën në cilën ndodhej. Por njëkohësisht edhe sot kjo sure shërben për t'i dhënë shpresë dhe kurajo çdo besimtari I cili përballet me sprova dhe vuajtje të ndryshme. Ka thënë Abdullah ibn Mesud, nuk ka një të mërzitur që e lexon surën Jusuf dhe të mos I largohet mërzitia. Kjo sure është sureja e njerëzve të mërzitur dhe të dëshpëruar, sure atyre që ju është bërë padrejtësi dhe atyre muslimanëve të sotëm për cilët thuren komplotet e një pasnjëshme, sure atyre që përjetojnë vetmin dhe braktisjen e të tjerve, sure e atyre të rinjve që e ndjenë se të qenërit fetar në ambientin ku ata jetojnë është diçka jashtë mode dhe prapambetje. Sure e atyre vajzave të mbuluara që ndjenë mos pajtimin e shoqërisë ku jetojnë dhe përjashtohen. Për këto arsye, Ömer ibn Hattab sa herë lexonte këtë sure në namaz dhe specifikisht ajetin ku Jakubi a.s. tha brengën dhe pikëllimin tim ja parashtroi Zotit tim. Qante dhe kur e pyesnin pse qante, thoshte se më pëlqen që brenga dhe pikëllimin tim t'ja parashtroj Zotit. Prandaj të nderuar miq, nëse e gjeni veten në një apo disa nga këto situata të lartë përmendura, lexoni surën Jusuf për të qetësuar zemrën, shpirtin dhe mendjen tuaj.